Zvarritja e marrëveshjes përnjohjen e viteve të punës për efekt të pensioneve ka rikthyer emigrantët në protest para ambasadës italiane. Duke kujtuar kontributet në punë për gjatë viteve, e konsiderojnë absurde që me mbushjen e moshës nuk mund të përfitojnë. Një person që ka punuar 50 vite punë, një pjesë në Shqipëri, një pjesë në Itali, një pjesë me dokumenta, një pjesë pa dokumenta, nuk arrin të dalin në pension. Duhet të punoj 70 vjeç në majçatis në pikë të diellit, është e papranueshme. Nuk jemi sklever, jemi njerëz. Të informuar se ka pasur përpjekje për miratimin e draftit, apeluan për zgjidhje prej të dy shteteve. Kujtoj vitin në dhjetorin e 2014, kur Rama me ish kryeministri i Italisë Renzi të dhëtë dhe në fjallin që do të mbyllu këtë qështë e pensioneve. Ka që ka kalu 9 vjetë, asë i gjësë kalu dhe më sot. Pra në tyre, mbërriti ambasadori Fabrizio Bucci, i cili theksoi angazhimin e tij, por duke shtuar se tashmë ka një dakordsi paraprake. Da parte del governo italiano c'è il massimo impegno, stiamo lavorando bene con il governo. Më duhet ju siguroj që nga pala italiane po bëhet maksimumi për ta zgjidhur këtë problem. Kemi folur për të arritur një dakordsi me palën shqiptare. Ne jemi tani në momentet e fundit të dakordsimit. Mungojnë pak gjëra. Në javët e ardhshme apo maksimumi në muajt e ardhshëm, do të realizohet firmosja e marrëveshjes italo-shqiptare. Ka qenë pak e vështirë sepse ka pasur disa teknikalitete për procedurë. Keni fjalën time që nga pala italiane po bëhet maksimumi. Bëni pak durim. Madje në mbyllje të qëndrimit dhe diskutimit me tubuesit, ai shtoi se pas votimit para ambasadës do të mbledhen sërish, por këtë herë duke festuar. Saluto. Festojmë. Si, e un po lungo, eh?